të po bëllë mëre. A ju duke që është si hero apo si një politikan i keq? Jo si hero, që është politikan i keq. Si... Zruti i Kosovës është ai. King, ashtë në thonë që legjenë, s'kem qafur në tonë. Po i që ashtë më thonë që s'ka pos, tonë kanë liftuve për me shliru venin tonë. Ata janë gjenë shumë pa drejtë. Si e një ati hashimin, si një lider i keq apo si një... Një kur mos ko me ardhë, një jetën e vetë. Gjithë shka, këtë që ka bun këtu, që tukë që përshkeli hashim për hashimin e ka... Apo i mungën këti vendi hashimin? Hashimi gjithë. Njerën matë mirën e kena hashimin, s'ka të tërkosh. Hashimi është nesh për Kosovën.